Vësh me një video krati, Bora zbulon se Donaldi kishte probleme shëndetësore. Një nga njerëzit më të përfolur javët e fundit, Donaldi pësoi një heshtje të madhe. Aktori u zhduk nga rrjetet sociale dhe prej disa kohësh nuk ishte postuar fare. Kjo nuk ka kaluar pa u vënë re nga ndjekësit të cilët janë drejtuar edhe Borës me pyetjen se ku është dhe se si është Donaldi. Bora i ka qetësuar ndjekësit e tyre duke publikuar një video krah Donaldi dhe duke zbuluar se ai kishte disa probleme shëndetësore. Aktori ka premtuar se së shpejti do të rikthehet me postime.